Një nga prodhuesit më të mëdhenj të automjeteve në botë, CRRC Corporation Limited, zbuloi dy nga produktet e tij më të fundit të teknologjisë së lartë në panajerin ndërkombëtar të tregtisë 2024 për teknologjinë e transportit i njohur si InnoTrans, i cili zhvillohet në Berlin, Gjermani, duke u fokusuar në të ardhmen e lëvizshmërisë. Dy produktet e teknologjisë së lartë janë një tren hidrogjeni i aftë për të ecur deri në 200 km në orë, i quajtur Sinova H2, dhe një automjet autonom hekurudhor i shpejt i gjeneratës së ardhshme ART, me inovacione inteligjente. Sinova H2, treni më i fundit ekologjik ndër qytetas për pasagjerët me teknologji të gjelbër, zero karbon. Krenohet me specifikime teknike të klasit botëror në shpejtësi dhe kapacitet pasagjerësh. Treni fuqizohet nga hidrogjeni, i cili gjeneron energji elektrike përmes një reakcioni kimik me oksigjen, duke siguruar zero emetime karboni gjatë gjithë funksionimit. Sinova H2 mund të arrijë një shpejtësi maksimale prej 200 km/h. Treni ART 2.0 është pikturuar mbi modelin e një palloi të gjelbër që simbolizon prosperitetin dhe shpresën. Ai kombinon teknologjinë e mjedisit me estetikën orientale, duke ofruar një përvojë vizuale manitse dhe performancë të nivelit të lartë. ART 2.0 me hidrogen krenohet me një distancë maksimale prej 500 km. Aftësia e tij e karikimit të shpejtë është mbreslënëse, ndërsa përshkon 20 km distancë në vetëm 5 minuta. Sistemi i tij kryesor arrin nivelin më të lartë të sigurisë funksionale, SIL 4, duke u siguruar pasagjerëve një udhtim të sigurt dhe të besueshëm. Ekspozita katërditore ekspozon mbi 2900 produkte nga 59 vende dhe rajone.